Vullkani po vjen edhe ka me dridhë shpinë. Jam Benita Zena nga Prishtina, 21 vjeç, jam influencere dhe këngëtare. Vendosa me hi në Big Brother, me tregu vetën në mënyra të ndryshme edhe me sfidu vetën. Tipari jem kryesori është karakteri jem që e kom shumë të fort edhe i tërboj çunat. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and giddy up. Moto e jetës sime është që kurrë mos thuaj kurrë, never say never. Like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. Kur të më shkelet vija e kuqe në Big Brother, qartë na krejt. Let's see how you do under pressure. Oh. Nëse një emoji do të më karakterizonte mua, do isha syt me zemra dhe një Boom. Baby, I'm not one of them. You should try on it. Miss me. Besoj që nofka jem në shtëpi do të jetë diamanti. Good luck with that. This is big as it gets. Benita është super single, po qysh dal nuk e di. Let's see how you do. Në dashuri jam edhe me zemër në dorë, edhe pak shtrig. Më shumë ja u kom thy zemrën, po më vjen keq. See how you do under pressure. Për tej filtrave të Instagramit edhe dhëmve, keni me njohë Benitën e vërtetë. Okay, okay.